Sa më i sinqert me Zotin, sa më i sinqert me njerëzit, sa më shumë ta shikoj zemrën tënde mbushur me mirësi, sa më shumë shikoj zemrën tënde me sinqeritet dhe ti nuk do të bësh gjinafe ta idhrosh Zotin dhe mbi të gjitha të kuptosh që gjinafi dëmton ty jo Zotin. Zoti i gjithësisë ta ka kërkuar mos bësh gjinafe. T'japi shembull si puna prindit me fëmin. Dashuria e madhe prindërore për fëmin mundohet t'ia japi këshillat më të vëra tjetës që mos dbi fëmia në rrugë gabuar. Imagjinoni tani krijuesi i madh i gjithësisë që e don njeriu shkollë. Është po e njëjta gjë. I ka thonë këto janë të këqija mos i boni për të mirën tonë se na don. Njerëzit nuk e kuptojnë kështu. Njerëzit që nuk e veprojnë atë që thot Zoti, mendojnë se Zoti do më i pengu ato mos më shiu jetë. Po s'bëre këtë haram, po s'bëre këtë haram, po s'bëre këtë. E për çfarë po jetoj? A pse po harami po jetoj, po atë shkatron. Në fillim i duket i bukur, ai është hel. Mas i viti, mas 2 vjetë që i thuti, "Ha, të pëlqej haram, pse smtëroj që në ditë mos mleshën drog. Pse smtëroj që në ditë mos mleshën rrugë të keqe. Pse smtëroj që në ditë se fillova bigjozin." Dhe akoma kanë nga ato që thonë, "Po i lash këto." E iku jeta, s'ka nevojë më dhon, se ka marr fund vet. Jo, koncepti i pastër, i rregullt, i shkëlqyeshëm, i mrekullueshëm, vizionar që vjen nga Sunduesi i Madh i Gjithësisë është që po i le këto, këtu po jeton. Është përplasje madhe mendimi, filozofie, botëkuptimi, këndvështrimi. Ne duhet mi a thonë njerëzis këta. Se po si erdhi Islami, s'kam për ta kuptu kur. Disa dhojnë, po i le këto, më mirë me vdek. Ne i themi, po si le këto, ke vdek.